Çfarë po ndodh në çadrën e opozitës? Ne do të flasim sot në studio me Ervin Saliani, sekretar për aksionin qytetar. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Ervin, si po shkon protesta? Bëhet fjalë për rezistencë nga ana juaj apo ka ende mbështetje qytetare? Siç e shikoni që mbështetja qytetare ka qenë e madhe, ka legitimuar kauzën e opozitës në datën 18 shkurt, vazhdon mira qytetarë çdo ditë në 24 orë të ditës sakrifikojnë jo për t'i dhënë Partisë Demokratike pushtet, jo për t'i dhënë Partisë Demokratike një armë për t'luftuar me qeverinë, por luftojnë për disa drejta që i kanë të marra me kushtetutë, i kanë garantuara nga kushtetuta, i kanë garantuara si drejt natyrore apo si drejt të dhënë nga Zoti për ata që besojnë në Zot, dhe të cilat nuk mund t'i aucënojë dot asnjë qeveri, qoftë kjo qeveri e Partisë Socialiste, LSI sot, apo qoftë nesër qeverisja e Partisë Demokratike. Rezistenca apo qëndresa është në një kuptim tjetër që ne nuk tërhiqemi si parti e cila kemi një mision tashmë për të bërë të mundur që në këtë vend të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk tërhiqemi, do të qëndrojmë dhe do të rezistojmë derisa kërkesat e qytetarëve, kërkesat dhe lëvizja mbar popullore që është sot, jo vetëm në çadër, por në gjithë Shqipërinë. Ju e keni ndjekur që ne kemi bërë edhe lëvizje tjera për t'ia arritur në këtë situatë, të bëjë të mundur që të korë fitore. Fitoria e parë besoj që e shkorur, gjithë qytetarët e kanë parë, për pjekjen e dëshpëruar të kryeministrit, për të bërë sikur ministra të lëvizi për arsye të brendshme, ndërkohë që fitoria është e qytetarëve të cilët janë në opozitën protest. Kërkesa kryesore është qeveri teknike dhe nuk të rriqeni nga kjo, pavarësisht të gjitha shkarkimeve që bëri apo zëvendësimeve që bëri kryeministri Rama. Megjithatë, ku mendoni se do të shkoni me këtë rrugë? Në kohë kur keni një mur përballë, pra që kërkesat tuaja nuk merren parasysh nga majoranca dhe nga ana tjetër kur ditët kalojnë pa rezultat? Do të harrojmë murin. Për atë jemi aty. Në rast se kemi një mur përballë, do të harrojmë murin. Unë po them për pjekjet e dëshpëruara të kryeministrit për të bërë lëvizje të cilat nuk çojnë askund. Lëvizjet e bëra sot nga kryeministri janë lëvizje për balancat e brendshme të kërkuara nga ndërkombëtarët apo lëvizje të cilat, siç e pat edhe vet, tha për disa ministra që nuk i kam lëvizur për shkak të situatës qeverisjes që do të jetë nesër, për shkak të axhendës qeverisë për ministrin e jashtëm, po për ministrin e jashtëm apo për ministrin e arsimit, ndërkohë që largoi ministrin e brendshëm, ministrin e shëndetësisë për të treguar edhe një herë që pavarësisht se thotë janë kampion, janë dështime spektakolare të qeverisjes së Ramës, dhe në fakt përgjegjësat ata janë thjesht leva përgjegjësi kryesor është Edi Rama. Ne nuk largohemi derisa të ketë një qeveri teknike. Pse nuk largohemi dhe këtu do të bëjmë? Kjo majorancë duhet ju plotësoj kërkesat juve, ndërkohë që në kohën kur ju ishit në pushtet dhe kjo qeveri ishte në opozitë, ju nuk i plotësuat kërkesat e saj, që pak a shumë bëhet fjalë për të njëjtën gjë, pra për dyshime për vjedhje vote apo manipulim procesit zgjedhor. Ju nuk i hapët kutit, nuk morët parasysh kërkesat. Pse? Më pëlqen shumë dhe e prisja në fakt që të bëja një sjarim për publikun në lidhje me dy situata të ndryshme në cilat ndodhet opozita djeshme dhe opozita e sotme. Ne nuk po bëjmë sot një luftë për pushtet. Në rast se dije në vitin 2011, në vitin 2009, pas zgjedhjeve, Edi Rama ngriti një çadër me 24 njerëz, duke i mbajtur aty për ditë me radhë, për dy javë pak në Mosgaboj. Ne jemi në një situatë, po, ne jemi në një situatë tjetër. Jo, nuk ishte as pak më rand, ishte një përpjekje ku picat ju i keni parë që picat hynin në mënyrë të fshehtë aty, apo nuk ka rëndësi se si ndodhte greva, po marrim me arsyet për cilat ishin në grevë. Sot kam mira qytetar, dije ishin vetëm 24 veta të cilët bënin grevë, që ishin funksionarë të Partisë Socialiste, deputet kryesisht, sot njëra është ministre për shkak të asaj greve. Unë po them për arsyet në cilat ishin grevë. Ne sot po e bëjmë protestën para zgjedhjeve për të kërkuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Edi Rama e bëri pas zgjedhjeve, pasi u mbi zgjedhjet kërkoi apo e bëri si pretekst për të mbajtur Partinë të Bashkuar dhe për të mos bërë zgjedhje. Kjo është më legjitime kështu, po, sepse ja, pas zgjedhjeve ai mendon që është manipuluar jo, procesi. Jo, ne nuk mund të themi ju parashikoni që mund të manipulohet. Jo, ne nuk mund të themi përsëri që në këtë vend nuk mund të pajtohemi me të keqen që ka pas zgjedhje më të mira se sa të kaluara dhe ka pas zgjedhje më të këqija. Ne po e parandalojmë dhe po i dalim para që mos merret Shqipëria përsëri zvarr për vite me radhë, që mos ketë përsëri kriza politike, se paradoksalisht, po dashohesh në çdo vend normal, zgjedhjet e parakoshme apo zgjedhjet janë zgjidhja e krizës apo jo. Ndërkohë që ne prej vitesh zgjedhjet i kemi ngërçin kryesor, e kemi problemin. Çfarë ndodh në këtë situatë? Dhe doja u shpjegoj pse nuk ka asnjë të përbashkët. Ne kemi ndjekur gjitha rrugët ligjore apo ekstra ligjore apo gjitha mënyrat e komunikimit, kanalet e komunikimit. Në vitin 2009, në 2008, në fakt, ju e mbani mend që Edi Rama ju la Edi Ramës si kryetari i opozitës për të propozuar sistemin zgjedhor dhe ndryshimet kushtetuese. E mbani mend që atëherë si sekretar për reformën zgjedhore i ka pasur Kastrioti Islamin, i ka propozuar ndryshimet zgjedhore dhe janë miratuar
të plota ashtu siç kanë ardhur nga Partia Socialiste, nga ana e Partisë Demokratike që ishte në mazhorancë, sepse është parimi i qeverisjes së mirë që opozita për të pasur garanci të plota, duke qenë se qeverisja ka të gjithë potencialin për të përdorur qeverinë apo asetet publike në zgjedhje, të mund të i përdor ato për interesat vetat. E ka propozuar Edi Rama dhe e ka marrë ashtu siç e ka kërkuar. Dhe mbani mend edhe atëherë që ka pasur një grevurie nga ana Ilir Metës për shkak të këtyre propozimeve brenda në parlament, për shkak të këtyre propozimeve të bëra nga Edi Rama. 2. Ne po e kërkojmë para, e kemi çuar propozimet në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore në prill të vitit të kaluar dhe nuk ka pasur asnjë. Ja po jo. Ka shumë rëndësi sepse ne i kemi propozuar ndryshime të cilat Edi Rama nuk po e pranon. Ne jemi që në prill, që i kemi dorëzuar zyrtarisht në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, një listë me kërkesa për ndryshimin në kodin zgjedhor, të cilat nuk po merren para fyesh dhe po zgjajnë dhe po zgjajnë. Po të dëgjosh mazhorancën thotë që ju sjeni paraqitur në komision. Jo, nuk po them me të dëgjuar, unë po them me shkresë. Me të dëgjuar ai do bëj politikë me historinë tonë. Me të dëgjuar, pra edhe këto bisedë, se në këtë studio kanë deklaruar vetë deputet Partisë Socialiste, antar të komisionit, që deputetët apo antarët e komisionit nuk kanë paraqitur nga ana juaj ato. Nuk e kanë asnjë gjë në rast se thon këtë, sepse kur nuk kanë problem që vjedhin edhe shkatrojnë Shqipërinë, kjo do të jetë më pak. Ta un po them shkresa, e cila është zyrtare nga ana Partisë Demokratike, e cila nuk është pranuar nga ana e mazhorancës. E kemi thënë dhe po e themi edhe publikisht, edhe këtu dhe kudo, dhe mund të ftosh edhe në debat meqense ata kanë një pretendim tjetër që Partisë Demokratike, opozitës tërësi, nuk ishte dhënë asnjë garanci për ndryshimin e kodit zgjedhor. Madje janë bërë propozime që e thellojnë akoma më keq mosbesimin e mospalëve. Ju e keni parë se si nga ana e Partisë Socialiste janë propozuar që komisionerë për shembull të jenë njerëz të cilët janë punojnë të administratës publike dhe dorëzohet komisioni bipartizan siç është sot. Çka është e papranueshme për shkak se administrata publike sot janë vetëm njerëz militantë të rilindjes. Ndërkohë që ne kemi thënë po, mund të ishin komisionerët, s'ka nevojë për komisioner këtu vend, ka dhënat biometrike, i kemi dhënat biometrike se janë bërë për shkak të liberalizimit të vizave në Ministrinë e Brendshme, të bëjmë votim dhe numërim elektronik të votuesve që t'i japim njëherë mirë fund kësaj. Dhe unë nuk e shoh se cila është e keqja dhe ku e shikon të keqen edhe mazhoranca që të shkohet drejt zgjedhjeve pa probleme, ta mbarojnë mandatin deri në 18 qeshor, siç e kanë të mandatuar nga shqiptarët në zgjedhjet e 2013-s dhe pastaj të shkojmë me një qeveri teknike, të plotësohen katër kushta, se cilat janë kushtet e besimit. Po ju them edhe të tjera pse ka diferencë të madhe. Ju e dini që është bërë një ligj për dekriminalizimin dhe qytetarët shqiptarë kanë parë insistimin e fortë të Partisë Demokratike prej 3 vitesh e gjysëm për të bërë të mundur një ligj për të nxjerrë personat me precedent penal nga institucionet, nga parlamenti, nga bashkitë, nga administrata publike. E keni parë rezistencën e fortë që po bën qeveria dhe bërë qeveria për të mbajtur këta persona brenda institucioneve. Është një ligj që nuk po zbatohet. I referohemi të gjitha Roshit dhe të gjitha rasteve të tjera, të cilat deri më sot, pavarësisht se dihen, nuk po ecin. E keni parë po ashtu që deri më sot nuk ka reformë zgjedhore dhe nuk na e ka dhënë. E keni parë po ashtu dhe dua ta them për ju edhe për publikun që reformën e drejtësi Edi Rama nuk do. Bën propagandë me vettingun për filmosur në qatë. Do kalojmë tek reforma, megjithatë pse thoni që ju nuk po bëni luftë për pushtet, ndryshe nga opozita e saj kohe, ku në fakt pozicionet janë të njëjta. Shumë mendojnë që vetë kreu i opozitës Luizin Basha kërkon të forcojë pozicionet e tij brenda partisë. Po nuk ka ne ministër. Po çfarë ka këtu që nuk qen ka luftë për pushtet? Ja, po thonë, ne jemi në situatë parazgjedhore dhe kryetari i partisë ka si mjet apo ka si mënyrë, sidomos në zgjedhje, sidomos me sistemin zgjedhor të propozuar nga Rama dhe që është në fuqi që të emëroj patjetër në bashkëpunim me organet kolegjale apo duke u propozuar organeve kolegjale, siç është kryesia, listën e kandidatëve për deputet. Pozitat e kryetarit të partisë nuk janë të lëkundshme sepse nuk jemi në një situatë zgjedhore siç ishte Rama që duhet bënte zgjedhjet brenda partisë. Ne jemi në një situatë për zgjedhjet të përgjithshme dhe po themi. Është ambicie se cili është kryetari partisë. Nuk ka diskutim, nuk ka diskutim dhe Lulzim Basha si kryeminist do të jetë shumë i mirë se Edi Rama, po un po them që ne po kërkojmë sot që të shkojmë në zgjedhje dhe të matemi. Në rast se Edi Rama dhe qeveria ka bilanc të plot, mendon çka punuar mirë, pse ka frikë që të ketë qeveri teknike e cila ta çojë vendin në zgjedhje që të jetë panuar nga gjithë palët. Po kauza juaj që nga më rëndësishme se kauza e tyre në atë kohë. Po sepse ne po e kërkojmë edhe një herë tjetër, po e them para të gjitha mjetet për të shkuar në zgjedhje pa e kontestuar. Në atë kohë ata nuk po kërkonin zgjedhje. Ju e mbani mend që Edi Rama nuk kërkonte zgjedhje, thoshte vetëm hap kutit pasi kishte firmosur me të gjithë komisionerët dhe kutit. Dhe sot Rama thotë e shikon më të arsyeshme si kërkesa juaj. Thotë në të paktën kërkonim thjesht hapjen e kutive, nuk kërkonim rënien e qeverisë, gjë të cilën ai e konsideron absurde nga ana juaj. Ne nuk po kërkojmë rënien e qeverisë, ne po kërkojmë
reform të plot zgjedhore dhe qeveria, me qenë se nuk i ka marrë masat gjatë 3 viteve gjysmë për të zbatuar pikat që ne kemi propozuar apo që shqiptarët i kërkojnë, ne kërkojmë që të shkohet me qeveri teknike, që të kthej klimën e besimit, që të ketë situatë besimi mes palësh dhe jo mes besimi dhe që të bëhen të mundur 4 pika, reforma drejtësi, reforma zgjedhore, zbatimi plot i ligjit dekriminalizimit dhe luftë pa kompromis e drogës në këtë vend. Ju e keni parë dhe ju e dini dhe shqiptarët e dinë që Shqipëria dhe përdit gjojnë lajme që Shqipëria është mbuluar nga droga. Nuk besoj se pengon opozita Edi Rama apo. As e pengon hapja kutive. Nuk jemi në të njëjtën situatë. Nuk e pengon askush që të votojë përveç se frika që zgjedhjet me votë lirium, që të shkojë në zgjedhje me reformë të plot zgjedhore, me garanci të plota për opozitën, me garanci të plota për qytetarët, që qytetarët të mos intimidohet, që vota e qytetarit të shkojë atje ku ai e hedh votën dhe mos shkojë atje ku do kryeministri, ose ndryshe zgjedhje opozita për çfarë duhet? Duhet për fasad, për të legitimuar zgjedhjet kryeministrit që ka zgjedhje, ndërkohë që nuk ka zgjedhje. Dhe ne jemi situatën që nuk ka. Ju e largimin e Tahirit dhe të Beqajt, dy ministrat të cilët ju i keni sulmuar dhe keni kërkuar dorëheqje vazhdimisht. Tahiri dhe Beqaj janë thjesht veglat e Edi Ramës dhe janë bërë për shkak të balancave të brendshme. Ne kemi kërkuar qeveri teknike, largimin e Edi Ramës. Edi Rama mban i lirë Beqajn, Sajmir Tahirin apo gjithë ministrat e tjerë. Nuk do të asgjë për ju largimi i ministrit Tahiri? Absolutisht. Kalon në të njëjtën situatë. Për mua do të thotë që Edi Rama ka hequr një ministër të cilin e ka pasur të kapur dhe ka përdorur për lidhjet e tij me krimin dhe ka çuar një ministër tjetër, po ashtu një njeri të përulur ndaj kryeministrit, një person i cili e shkatroi apo bëri çishte mundur që reforma ndërtesi të dështonte dhe po dështon, siç e shikoni, pavarësisht pjesëmarrjes së opozitës. Në fakt ju akuzojnë sepse do t'ju shpjegoj pse këtë. Një njeri i cili ka qenë pjesë kryesore e sistemit komunist, e keni parë. Një njeri i cili, kur ka qenë ministri i drejtësisë në qeverisën e Nanos, nuk ka pasur asnjë bandë të dënuar dhe ka lulëzuar bandat dhe krimi dhe sistemi gjyqësor apo i prokurorisë në periudhën kur Fatmir Xhafa ka qenë ministër, nuk ka pasur asnjë. Nuk po kërkojmë largimin. Ne po themi që këto janë thjesht ikën një Sajmir, vjen një Fatimir, por në fakt janë fatkeq si njëri si tjetër për qytetarët shqiptar. Vetëm emrat, njëri është Sajmir, tjetri është Fatimir, që janë fatkeqësi për qytetarët shqiptar. Sepse janë lidhje, jam linë të aseroj pak të pjesën pse ne nuk kërkojmë largimin e njërit apo tjetrit, por kërkojmë qeveri teknike. Edi Rama është problemi në këtë vend. Nuk ka rëndësi nëse vjen një ministër i cili në 2003 nuk e ka kaluar klasën, ju e dini që në 2003 apo qytetarët për t'u rikujtuar, në 2003 Fatmir Xhafa nuk është bërë dot ministri i brendshëm. Nuk e kanë votuar as kolegët e vet të Partisë Socialiste dhe ka rënë si propozim i Nanos. Do të thotë që ata që nuk e kalojnë dot dhe nuk plotësojnë dot kriteret 10 vjet apo 14 vjet përpara, nuk mundet që të plotësojnë. Ne dimë që vetëm besnikët e kryeministrit marrin postë qeveritar. Jo, nuk është kështu. Po flasim për një periudhë tjetër ku besnikët e kryeministrit nuk e merrnin dot klasën dhe po ashtu për një periudhë ku një ministër i cili vjen në vitin 2017 vjen me standarde të tjera. Dhe po ashtu flasim për një ministër tjetër i cili kalon te pushteti vendor në momentin që bën një luftë për plerat. E dini apo jo? Një njeri i cili vendoset sot për t'i japur rrugë mafias për të kaluar 1300 kondenier, thonë mediat dhe kapur dhe tim prokuroria, kanë kaluar me mbetje të rrezikshme, mira tjerë mund t'yn, miliona euro janë lojë që të mbysi Shqiprin, njërë e mirë, si që është Eduard Çalci. Një njeri i cili u këthyë, apo është këthyër në kufit e Qesharakes me mbrojtjen për të mbuluar Shqiprin me plera. Kjo është situata sot. Nuk mundet që ne t'i bëjmë jehon apo t'i bëjmë fresk ndryshime dhe që bëjmë kryeministri për interesat vetat. Kjo është e tre ditë në mos gaboj proteste. Çfarë keni arritur? E para kemi arritur që të ndërgjegjësojmë qytetarët plotësisht. E dyta kemi treguar para qytetarëve dhe kemi treguar që jemi alternativë medias publike, jo vetëm që jemi alternativë, po që ka një mbështetje të gjerë për një kaos të drejtë siç janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Kjo është njëra mundësi. E dyta, kemi treguar që kryeministri dhe qeveria është vendosur në presion të plot dhe keni pas çdo protest tjetër më e vogël se kjo që është bërë protest qytetare, qeveria i ka dhënë zgjidhje. Qeveria po mobilizohet për zgjidhje në fakt. Jo, nuk është kështu. Qeveria, atëherë në rast se qeveria mobilizohet për zgjidhje dhe preteksti i kryeministrit që i kam shkarkuar ministrat për shkak të zgjidhjeve që të fokusohen te zgjidhjet, atëherë edhe ne këtë po i kërkojmë. Të iki kryeministri, të fokusohet te zgjidhjet, të lërë qeverinë drejt një njeriu i cili e ka fokusin te Shqipëria dhe te qeverisja dhe ka bazë të gjerë. Me të njëjtin arsye tim që ka shkarkuar ministrat, ne po i kërkojmë tani
që ta lerë edhe ai vendin e kryeministrit për t'i hapur rrugë një qeverisje ku dha ai apo partia e tij do të jenë pjesë. A keni strategji tjetër të re për protestat dhe sa gjasa ka të arrihet një marrëveshje për t'i dhënë zgjidhje kësaj situate? Ka gjasa të plota dhe nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç se qeverisë teknike dhe shkuarjes në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Çdo aventurë tjetër do të jetë e papranueshme për qytetarët dhe besoj që kauza e qytetarëve sapo ka filluar efektet e veta, duke bërë 20 ditë ka arritur të largojë 4 ministra të çorodis kryeministrin të hynë në luftë për pushtet me antarët e koalicionit dhe të shkojnë në këtë situatë ku jemi sot, ku nuk gjen dot justifikime sepse duhet që disa ministra të largohen dhe disa ministra të tjerë të vinë përveç arsyeve për pushtet. Falenderoj që ishit. Falenderoj ju.